Να ντύσνει ένα κανάλι τόνο YouTube του και μπορεί subscribe. Ja masa të reja kufizuese në Shqipëri edhe për dy javë të tjera që u vendosën sot. Zëvëndës Ministre e Shëndecis, Mira Rakacoli, thot se masat aktuale e kanë dhënë efikasitetin e tyre dhe ndaj ato do të rivlerësojnë sërish për dy javë. Masat që kanë pasur më shumë vëmendje kanë dhënë efikasitetin e do të mbajmë edhe për dy javë të tjera, po në këtë mënyrë. Pra do të vijojë të jetë ora policore nga ora 20:00 e darkës deri në 06:00 të mëngjesit, mësimi online dhe për shkak të numrave të të rinjve që janë rritur edhe si rezultat i prezencës së virusit britanik. Fluturimet me Britaninë do mbeten të pezulluara edhe për dy javë, ka thënë Rakacolli. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.